Ajo që komunikoi komisioneri Varheli, lajmi mirë sot është që do të kemi edhe instrument tjetër të furnizimit me vaksina, që është iniciuar nga Komisioni Europian në mungesë të solidaritetit të deri tanishëm për furnizimin e vaksinave të Ballkanit Perëndimor. Më së fundmi është raportuar gjatë ditëve të fundit. Dhe sot edhe gjatë takimit me komisionerin Varheli, por më pas u bë publike për gjithë, komisioni ka dakordsuar me prodhuesit, me tre nga prodhuesit aktual, një skem të ke cila Komisioni Europian në bashkëpunim me vendet anëtare do të kontraktojnë marrjen e vaksinave, por nga ana tjetër Komisioni Europian do të jetë garantori i financiar i kësaj marrëveshje të re për furnizimin me vaksina të vendeve të Ballkanit Perëndimor ku Shqipëria ka pjesën e vet. Kjo ishte arsyeja kryesore e vizitës? Për mua ky ishte një ndër tre lajmet e mira sot, por që si një qytetar i thjesht shqiptar më shumë se sa një politikan, fakti që kemi edhe instrument tjetër furnizimin vaksina, ky nuk është një lajm i vogël për mua, po është një lajm i rëndësishëm, sepse kjo është një betejë. Mund t'ju them për të ndarë me të gjithë edhe kolegët që keni ju aty, po me të gjithë ata që na dëgjojnë. Nga presidentja e Komisionit Europian, tek presidenti i Parlamentit Europian, apo çdo funksionar tjetër atij institucioni, ende nuk kanë bërë vaksinën dhe nuk dihet ende se kur do të jetë data kur institucionet e BE-s do të jenë pjesë e sistemit të vaksinimit. Kjo është një betejë të edhe vështirë që sigurisht që ne kemi arritur si Shqipëri e vogël të kemi disa skema të furnizimit me vaksina për të garantuar mbrojtjen e qytetarëve tanë. E dyta, që është lajmi për cilin në fakt doja të fokusohesh, është pjesa që përsëri komisioneri Varheli e njoftoi, është pjesa e instrumentit të asistencës mikrofinanciare. Sot është bërë ditur që Shqipërisë do t'i livrohen edhe 90 milion euro tjera nga si fazë e parë, si transhë e parë e këtij instrumenti që janë të domosdoshme në procesin e rëndësishëm të rimëkëmbjes ekonomike të vendit për pos efekteve të pandemisë.